Një banesë në fshatin Çerav të bashkisë Pogradec ndodhet në rrezik për shkak të rrëshqitjes së një masivi dheu, vetëm pak metra mbi objektin e banuar. Fatmirësisht, zona përreth ka qenë e kultivuar me vreshtari dhe pemtari, çka ka ndihmuar në frenimin e rrëshqitjes dhe ka shmangur për momentin pasoja më të rënda. Megjithatë, rreziku i vazhdimit të rrëshqitjes mbetet ende prezent. Para ditën e sotme, shërbimet e emergjencës të bashkisë dhe të prefekturës kanë bërritur në vendngjarje për të vlerësuar situatën dhe për të marrë masat e nevojshme parandaluese. Në banesën e rrezikuar jetojnë 2 familje të kapa me disa antar, ndërsa autoritetet po shqyrtojnë mundësinë e ndërhyrjeve të menjëhershme për garantimin e sigurisë së tyre. Në varësi të rezultateve të këtyre verifikimeve, do të vendoset nëse do të jetë e nevojshme evakuimi i familjeve që banojnë në këtë banesë. Autoritetet lokale bëjnë apel për kujdes dhe ndjekje të udhëzimeve të strukturave përgjegjëse deri në stabilizimin e situatës.